Meri me Alko prej 6 vitesh qëndron në këtë karrige me rrota, pas një aksidenti të rëndë që ka pësuar. Jeta e saj ka përshkuar një kalvar të gjatë vuajtjesh, e shoqëruesja më e mirë e saj ka qenë vajza e saj 20 vjeçare Fatbardha. Ato kanë veç njëra tjetrën, pasi babai ka ndëruar jetë disa vite më parë. Jetojnë së bashku në një banesë me qira në Tiranë, por për 6 muajsh nuk e kanë paguar qiran dhe rrezikojnë të dalin nga shtëpia. E teksa dëgjon rrëfimin e Meriemes, kupton që qiraja e papaguar nuk është asgjë para gjithë vështirësive që përjeton ajo. Merieme ka nevojë urgjente për kryerjen e një operacioni, në mënyrë që të ecë përsëri dhe të jetë krah për vajzën e saj, e cila është më e pambrojtur se asnjëherë. 2013 kam pasur një aksident. Punoja në të zezë dhe ndonjëta 4 vjet në shesh, nuk eca dot fare. Në 2017 përfitova një protezë nga Ministria e Shëndetësisë, edhe kam bërë operacionin në 1 prill 2017 dhe operacionin tjetër duhet ta bëja pas 6 muajsh të këmbës tjetër që po rrin karrocë. Jam e pastre, jetoj me qira, kam 16 vite. Kam rritë të vajzën jetime se burim ka vdekur. Këtu jetojmë, na mos na falin diçka, me ngrenë edhe neve, me festuarën e ditën e Bajramit. Fatbardha 21 vjeçare studion për financë. Fare rezultateve të shkëlqyera në shkollë, ajo ka arritur të fitojë një bursë të plot, por gjendja e saj ekonomike e bën të pamundur për ballimin e shpenzimeve. I trembet fakti që mund të mbez vetëm, pa një shtëpi dhe mbi të gjitha pa nënën e saj, e cila ka nevojë urgjente për kurim. U thish të thar, ka vite që ka punuar, sepse ka qenë aftësi të kufizuara dhe nuk aksidentua dhe jam punë. Edhe tani për një operacion po qëndron karrocë. Nimi të pastre, me qëra jetoj. Në të sot në ditë parja me që është sepse ne besimtarë. Rrim këtu, përndoj në dimë, një qka. Në vetëm një rëpër të bëja që kush ka mundësi të vejdojë në zemër. Për në time, një mundësi për operacion, për një stre, qëpër do të kërë mundësi? Meriemja nuk kërkon asgjë tjetër, veç se të ketë siguri për vajzën e saj. Meriemja, atë më ndihmoni. Mos për një stre dhe për operacionin tim. Që dhe unë të risk të vajzë. Dhe ajo, pavarësisht se i ati ka vdekur kaq vite, kam rritur jetim, do të shoj dhe ajo nën, të ketë një shëndet plot. Kuptashtu. Se po vën shumë edhe ajo, tërheq mua me karrocën. Vetën shkollë, vjen nga shkolla, bën punë dhe shtëpisë, gatuan, është shumë e stresuar edhe ajo. Merime ka nevojë për ndihmën e gjithë secilit që mundet, pasi ajo sot ndodhet në spital. Gjendja e saj shëndetësore sa vjen dhe rëndohet, ndërsa Fatbardha 20 vjeçare, me një nën të sëmurën dhe pa një shtëpi mbi kokë, ndjehet e pafuqishme për të ndryshuar fatin e saj të trisht. Gjithashtu do t'i uroj gjithë besimtarëve musliman gëzuar fitër Bajramin.